koha e iftarit dhe koha e syfyrit. Profeti alayhis salam e ka bërë kohën e iftarit si shenjë e mirësisë që ekziston akoma. Pra, kujdesi në iftar, lutjet e iftarit, duat e iftarit janë shenjë e bekimit të Zotit për njeriu. Po kështu edhe koha e syfyrit faktikisht një kohë e bekuar. Zoti i Madh zbret në qiellin e dynjas, pranohen lutjet, pranohen duat, hani syfyr sepse syfyri është i bekuar. Po nëse ndonjëri për jush nuk ka oreks për të ngrënë, atëherë le të piqë qoftë edhe një gotë ujë, thjesht për të arritur bekimin e Zotit dhe mirësinë e Zotit dhe mbarsinë e Zotit që zbret në ato momente. Pra janë kohë të bekuar, pra është parë syfyri si simbolistik dalluese e agjerimit të muslimanëve në krahasim me të tjerët. Kjo është shumë e rëndësishme. Të tjerët nuk e kanë syfyrin. Po, nuk e kanë syfyrin, ndërsa iftarin e kanë gjithë. Ndërsa iftari është kushtuar rëndësi tek ajo pjesa se është koha ku pranohet lutja dhe nuk refuzohet, siç tha profeti alayhis salam, dhe lutja e agjëruesit në iftar, pra para se me çel iftarin bën një dua me shpresën e Zotit, ajo lutje ka për të pranuar.